أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وتركهم على المحجه البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها الا هالك فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا إنك تجعل الحزن إن شئت سهلا وبعد Falenderojm Allahun e madhruar të bareke wa ta'ala hamd dhe falenderim Zotit ton qysh i përket lartë madhërisë së ti. E gjithsesi ne jemi të pa aftë të falenderojmë atë qysh ai meriton të bareke wa ta'ala. Dhe të gjitha krijesat janë të pa aftë të falenderojnë atë qysh meriton lartë madhëria e ti. Ham dhe falenderim Zotit ton deri sa të knaqet me ne. Ham dhe falenderim Zotit ton edhe pas e të knaqet me ne. Ham dhe falenderim Zotit ton sa frymarrje marrin krijesat e ti. E sa gjethë e bin shkullën nga pemt. E sa pika shi u bin. Ham dhe falenderim Zotit ton sa pesh ka arshi ti. Hamd dhe falenderim Zotit ton pa jandani dynja dhe naheret. Pastaj bim salavat dhe qëjmë shumë selam zëtriju të parve dhe të mramve, ati burrit madh, mësusit të njërzimit, krijesës me të dashur të madhit Allah, të cilën Allahu e zgjodhi, e bëri pejgamber të fundit, khatemen nebijin, edhe e bëri mëshirë për njerëzimin, rahmeten lil alemin. E neve në zgjodhi me mirësit e ti, me mëshiren e ti, dhe në bëri ümmet i ti. Kemi thanë me dëshirë la ilahe illallah, Muhammedur Rasulullah, e kemë besuar Zotin Hak, e kemë besuar pejgamberin e ti në Hak, e kemë besuar dinin e ti në Hak, e kemë besuar Koranin Hak. Ja kemi dhanë fjallën të madhët Allah, dhe do të mbajmë atë fjallë. Do të mbajmë dinin e ti në, do të adojmë dhe respektojmë të dashurin e ti, alejhi salatu wa selam, do të adojmë dhe do të shëjtrojmë librin e ti, Koranin e madhruar, e atë sa mundemi pastaj, edhe do të punojmë me Koran dhe me sënet, me dinin Allahut azza wa jall. Por edhe atë që asë mund të punojmë, i dëshmojmë Allahut, se ne besojmë bëndë shumë, edhe prënojna mangësit e tona,
i pranojnë alëshimet tona, gjënahet tona, por dini është i plot, e ne jemi të mangët. E lusëm Allahun me na mëshiru, e me na rujt këtë din, këtë dhunti dhe begati katë shtë madhe me të cilën ai na kanë dëru. Pastaj të dashurit e mi vëllezër dhe motra, o themë sërish, mirë se kemi ardhur të gjithë në këtë shtëpi të madhe të Allah, wa anna al-masajid lillah, e xhamiat, shtëpia që janë të Allahut. Fela të dërru me Allahi ahada, e musa dhërani asë këndë karëshit madhët Allah, pra thoni la ilahe illallah. Ka derëve caktimet zotit nuk ka kush që i del para. Zdo sen që ka ndodhur, e kuptojmë se ajo është pas ka qene caktuar. Ka derëve të madhët Allah, e pastaj e kemi ba hizmetin, neja se kemi ba, prej kësa në varë ta shpërblehemi, apo nuk shpërblehemi. Por e që ka ndodhë, ka qenë kaderë. E prej kaderët Allahut, pas ka qenë që pas 4 viteve 5 muaj, për afërsisht, nga qërshori 2014, mësë me ulmë në këtë karik dhe mësë me dhanë ders në këtë gjami të bekuar të cilin ka të shumë e deshëm e kush nuk i dënë shtëpia të Allahu të azze u gjel por ja që Allahu deshti dhe i krijoj kushtet tila edhe sërish me emrin Allahut me lejën Allahut me vullnetin Allahut me mshiren Allahut jemi bashkë sërish. Faleminderit kryetar, me krejt këshillin, edhe juve xhamat për çdo fjalë, çdo lutje dhe dua që keni bërë, me rujt Allahu këtë din, e me në rujt neve bashkë me juve. Dhe kjo është shaje fort, e vërtetësis fjales Allahot se ne kemi me rujt dinin, e Allahu ka me rujt dinin, ka me rujt dinin, walau kërihe lë kafirun, walau kërihe lë mëshrikun, ka me rujt dinin, ka me rujt dinin, edhe është duke rujt dinin. Këthehemi në tem, atje ku kemi mbetur dhe jemi munduar, mori kujtuar ku kemi mbet, sepse shumë ujra kanë ecur nër ur dhe kanë kaluar që 4 vite gjysë. Kemi mbetur në gjysmën e dytë të surës En-Nur të kajetet të cilat i lexuam. E surët Nur e bëjmë një përmbledhje të shkurtë nga fillimi për mjari kujtu vetë vetës dhe juve të ndëruar Nur, dritë. Allahu Nuru Semavati Walord. Allahu është nuri drita e qeve dhe tokës. Nur. Kaptina Nur, surët Nur. E 24-ta e radhitur ku jemi këtu. Ndërsa është e zbritur e 16-ta me radhë. Ka thani Ibn Abbas radiallahu anhu ka zbritur pas surët e Nasr i dha gja e Nasrullahi vel fet dhe para surës el Hajj. Kjo surë ka 64 ajet edhe është medinase. Quhet surët Nur sepse është nur, po këtë Korani është nur, është dritë. Quhet nur sepse në te ka jetin e nurit dritës Allahu nuru semavati wal ard. Allahu është nuri dhe drita e tij, drita e qeve dhe tokës. Te bareke ve teala. E Allahu ndriçon me nurin e tij, udhëzon me nurin e tij, këndon prej krijesave të tij. E thuhet se është quajtur surët Nur
për shkakun se e ndriçon, e rregullon familjen. Familjen prej fillimit deri në fund. Kjo sure e Bekuar shtjellën tema të familjes. E familja është bërthame shëndosh në një shëqëri të shëndosh. Nuk ka shëqëri të shëndosh pa familje të shëndosh. Njerëzët kanë hecër para, po pretendojnë se kanë shkuar lartë një qilë, dhe vërtet kanë shkuar lartë. Ama çështjen e familjes e kanë anashkaluar shumë. Është shkatruar familja në shumë shoqëri të botës. Dhe sa janë të gëzuar të ndëruar njerëzit me përparimin e shkencës, teknologjisë, janë të dëshpruar në anën tjetër me shkatrimin e familjes, sepse prej saj shkatrohet shoqëria. Nuk është në rregull me u përkujdes për një parim të shoqërisë, të njerëzimit, e me anashkalu parimin tjetër. Por duhet për të gjithë. Dhe të gjithë dhe mja vëdhan hakon. E nuk ka logikë që feja islame me anashkalu këtë parim. Parimin e familjes. Për atë arsye e kush më mirë se sa Kurani dhe krejt islami bashkë me hadithet e pejgamberit alejhis salam e rregullon çështjen e familjes. Kush më mirë flet për familje se sa Allahun Kur'an dhe pejgamberit tin hadithe? Kush më mirë? Për ata me dhjetra e dhjetra qindra mesele, dispozita, rregulla që kanë të bëjnë me familje ka shtjelluar Kur'ani, e atje me pas pejgamberi alejhi salatu wassalam. Prej fillim atje qysh me zgjidh çiftin, e raportet mes njërit dhe tjetrit, e se cili mja dit venin veti ku e ka dhe çfarë obligime ka karshi tjetrit, e pas taj përkujdese ndaj lozve dhe pasarzve. Dhe jo vetëm kaq, por edhe rrugja e raporteve me princin e familje, dhe edhe më shumë se kaq se familja zgjënohet, rrugja dhe mbajtjen lidhjes farefisnore, dhe kështu më radhë deri tek vdekja dhe trashëgimia e pasurisë pas vdekjes. Dhe hala më shumë çfarë obligime kemi ndaj të vdekurve pasi të vdesin e të t'ja dërzojmë Allahut të madhëruar. Kjo është din islam. Së të që tjetë, shkaku i quajtë së kësaj sureje, këtë quajtë surë të nur, surë kaptin e dritës. Ka temat të larmishme që shumica atyre kanë të bëjnë me familje, thamë, e i cekëm pak nga pak, përse cilën për më nalë ma gjatë atë të ajetet e bekuarat të cilat edhe i ndëgjuam pak më herët. Kjo sure bekuar, cik edhe masan dëshkuse, për ata të cilet i cenojnë shejtrinë e familjes, për ata të cilet e prishin moralin, apo dëmtojnë moralin, apo synojnë ta dëmtojnë moralin, sepse nuk ka shoqëri të shëndosh, dhe nuk ka familje të shëndosh, pa moral të shëndosh. Harroje! E jo të njerëzit marrën vesh me fjallë. Dikend dohet edhe me marrë masan dëshkuse ndajti që i thena të ligje. Dhe kjo logik mbretëran në të gjitha ligje të dënjas. Ma dje edhe të pagan edhe të gjungles. Se lërë më në ligje të qelore të cilat i ka zbritur i madhi Allah të bare kjo të ala. Fillon Allahu me ndenin dëshkimin atyre që i bëjnë zina.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. Pastaj i madhi Allah Azza wa Jall flet për ndëshkimin e një dispozite apo për një dispozit të veçan që quhet el qadhfu, shpifje në moral, a thuaj ndashdryshe, apo thuaj ndashdryshe, akuz në moral. A akuzon motrën muslimane apo vllahën musliman se ka bërë amoralitet? والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة. Dhe ata të cilët gjujnë fjalë, pra i akuzojnë moral, gratë ndërshme, po dhe burrat ndërshme, dhe nuk i sjellin katër dëshmitarë, le të buhen gati me dalë para kadis e me hangër 80 shkopej, le të buhen gati, ose le të mbyllin mbële, nuk pash, nuk niva, sepse do të me rujt moralin, do të me rujt shëqërin. E sa shumë këtë dynja prishet shëqëria shkak shpifjeve dhe akuzave që bëhen njëzën moral, e sa familja shkatërohet shkak pakujdesis dhe thuaj nëse do edhe poshtërsis dhe idiotizmit të njerëzve të pakararë që nuk kanë mas, të cilët shpifin vetëm për me shkatëru familjet. E jo, të komerujt islami familjen, komerujt gjikata familjen e shëndosh, nuk keme guzu me shpif pas jelë argumente. Shpif, ama se lë argumente, atë nuk që vëtë shpifje. Pas taj madhi Allah të bare, këtë alat ceknit më tej, një dispozitje që të quatë në fiqatje e lian, malkimi, e që ka të bëj, kër njeri ju akuzën tash grune vetë, ma lartë kër e akuzën gratë e huja, tani kër akuzën grune vetë, për njërën për i dy qështjeve, ose se ka bërë zina amoralitet me burë të huj, dhe thëtë e këmë pa, po s'ka dëshmitar, dhe një menë është e ka pa, a më s'ka dëshmitar, po e ka gru, se më s'ta kishtë e gru, e që jesim në randë parë, ku ke maherët atje, por kjo ka gru, a më dëshmitar nuk ka, ose frytën të cilën e ka gru janë barkë, e më hanë tjetë me te, kur është një, kur ndodhë njëra prej këtyre dy dispozitave, këquat lian malkim, sepse ka ndodhë dishka të tilë kone pejgamerë, dhe pejgamerë ka qëtë durë të naltë, ka thonë zdi. E kanë zbritur këto ajetet për të cilat kemi folur ma heret. Ska nuk ka pas dispozit të veçantë, por ja ka bashkan gjitë pejgamberi fillimisht asaj më herët, sikur se me akuzu gratë huja. Ai sahabiu thotë ja Resulullah, unë po të them kështu, e kam pa grun time kështu dhe kështu, e ti po më thu mu bën e shpinën gati? La ilahe illallah, pasha të madhin Allah, Allahu ka më pastru. Dhe zbretën ajetet në vazhdim, wa alladhina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim 4 shahadatin billahi innahu lamin as-sadiqin. Dhajt cili akuzon, apo kur ndodh që dikush akuzon gruën e tij dhe nuk ka, kërkon me vete dëshmitar përpas ai vet, atër pa thot Allahu do të më bëj 4 herë me dëshmu në vend 4 dëshmitarve. Dëshmon burri se ai pa akuzon grun, e pas taj dëshmon gruja nëse është ai që më hën. Nëse thot për ren, ni nuk e dim tash kush për ren, nuk e dim kush për shpif. Andaj letë bojnë be të dytë para gjykatësit. Letë bojnë be. Dhe këtë dispozit që vëtë lian, është dispozit e veçan, veç për burë dhe për grua. Dhe në fund nëse burri ngul kam, se po, dhe e ngull kam se jo, dohet me lutë herën e 5, Zotë në Zotë, burë thëtë për mbi mu që ofë malkimi Zotit,
nëse unë përraj. Ndërsa gruja thët, mbi mu qoftë hidrimi Zotit, nëse aje ka mirë. Njën e malkim, e tjetër e hidrim. Kemi full për të mësnalim marë kohë më gjatë. Pas të i madhi Allah Azza wa Jall flet për shpifi një ngjarje e cila ka ndodhur në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e që ka vazhduar deri sa të kësaj dite të merret si protekst për me thumbue familjen më të pastër të mbot të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është fjala kur është kur disa munafik dhe hipokrit e kanë akuzuar Aishën se ka bërë amoralitet me një sahabi të quajtur Safvan bin el-Muattal në njërën prej betejave duke o këthyë udhës. Aishë e ngrata o shku dikon për një nevojt vetë atje, edhe ty bënë kanë marrë veshë që sështë Aishë me veti heshtë në të kalablak. E je njës të mënu që Aisha është hypën e ndeve, kanë pas një farë, që fësëllej krosh një që e një hypën te. Edhe kur kanë shku dikun largë, vëllë kanë marrë vesh ata që Aisha s'ko ka të, kur ardha është e ngrata në vendin e vetë, njerit gjallë nuk ka, pas kanë shku. O, ullë edhe pështetë edhe pëpretë, ke pëzotin i qare, që në boj e gruje huja në vend huj, e në zënë gjumi. E pastaj kishë ndohë dhe një këtë që kësa habia i bekuar, edhe këtë kam vetë edhe ma më rapa i bekuar. Dikush taksirat leo. Papik faj në gjitet, që kërjetit. Tanë, më zamakeq, papik faj. Dhe këti Safvani tashkur vjen kë, e sheh një grua, rap, ullën, për pështet, kafijet. E një që është Aisha. E pastaj, është një fjallë nuk e fleta i bëkuar, në stërgjim është të gjatë i kemi cekur, dhe që ta ishen ndeve dhe këpër para dhe hejtë se njësin, dhe i zatetin mëslimant, i takoj. Por, dësa monafika që menzis presin, me po, diçka e më rrit, thujnë që këta dë nuk jenë nalë për të tërsen vetëm se me bo një mare. E pastaj e bo kiametin me dinë e bo atje, se e bo shumë e malë dhe kja. Për ata Allah i madhruar gati një faqe në fletë për këtë ngjarje. Sepse ka të bëjmë rrujtjën e familjes. Dhe në thamë, kjo surë fletë për familje, e harruatja përse, apo tja kujte edhe atë se Omeri radiallahu anhu, u patë thanë umërave, guvernatorve, princave të vetë, në privilegjet të ndryshme. Urdhënoni ata burra që vina për xhamia, letja mësojnë grave të tyre, Suretun Nisa, Suretun Nur dhe Suretul Ahzab, që mësojnë grave, se kanë gra që ka marrë për ty në sureve bëllë mësime. Urdhërëni burrat, të mësojnë grave në për shtepia, Suretun Nisa, Suretun Nur dhe Suretul Ahzab. Për me qenë familja me shëndosh. Pas taj madhe Allah të barë këvë të ala, gjithashtu na fletë për një parim tjetër, Inë ledhin ju hibunën të shia lëfa heshëtu fil ledhina amenu lëhum adhabun elimun të dunja u lë akhire i kërcënë në rëndë ata njerë të cilët menzispresim me përhapt këtë shijat në shëqëri. Jo, nuk ka hajrë në atë shëqëri ku menzispresim njerëzit me përhapt këtë shijat. E jo, për ndryshe dje se ka me të ndëshku i madhë zëtë në dunja para se me të ndëshku në heret. Mësi përhapt këqia të në shoqëri. Pastaj Allahu Azza wa Jall, të bareke wa ta'ala, flet për ata të cilet për gjunahën, më herët foli për dëshkimin e atyre që akuzojnë femrat besimtare, ta shterish këthej dhe flet për gjunahën që kanë ata njerë që ndëshkojnë, që akuzojnë femrat muslimanët të dëvaqme, i në ledhi nërmun e lëmohsanat, il gafillat, il mu'minat, il lu'inu, fit dunja o lë akhire. Vëllë hum adhabu nadhim. Ata të cilët i shpifin femrat muslimane, motrat muslimane të ndërshme, janë të malkuar në dynja dhe në ahiret. Rënë është me prek njeriu në moral, është rënë. Sepse, sa për mja uri kujtu, sepse krejt shëriati islam, jo vetëm i joni, por që nga fillimi dynjas, të gjitha legislacionet
qiellore që kanë ardhur të këtë gjithë pejgambert, kanë pasur për qëllim 5 objektiva. Thuaj parime të mëdha, dhe mrena këty në 5 objektiva parimeve të mëdha, krejt, halalli, e harami, e krejti, dini sillet, rrujtja moralit, mas është këtu, rrujtja e gjakut, nuk bën me dirë gjak, rrujtja e pasuris, është shajt, nuk bën me prek pasurin e huj pa njërës, pa hak, rrujtja e mendjes, nuk bën me hub kitë mend, që ta ka dhonë zoti, se tani pa të nuk i munjëri, i diska tjetër, ma, ma se me tëtë ka dalui madhë zëtë për i kresave tjera, a vetë që ki dy kam për mëndën që dalën për i tjerve, jo, jo i këzun, dalën me men, ruj met, ruj met, dhe pesta ruaj tja dinit, ruaj tja dinit, pra njëra për i tyre, e që ka ruaj tja në pasunis, po, njëra prej tyre rrujtja moralit, për ata për i dëshkan shumë rand, për thot kanë dënim të madhë këtë dënja dhe në ahiret. Dhe pas taj, shkojmë të te ajetet të cilat i lezëj i ndëruari, ajetet 27, 28, 29 dhe 30. Kë thot i madhi Allah, azza wa jalla, ma sa'udhu billahi min ash-shaytan rajim, ja ejuha alladhina amanu, la tadkhulu bujutan, gajre bujutikum, hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha dhalikum khairun lakum la'allakum tadhakkarun. O ju musliman, mos hyn në shtëpiat ju, shtëpiat të huaja pa leje. Kjo duket fillimisht e vogël, ama ka të bëjë me ato që atë ceken më lart. Sepse foli për moral ma heret, sepse foli për ruajtjen e nderit të moralit ma heret, tani madhi Allah për nep regula edukat, për ne edukan Korani, për ne mësën Korani, e Korani është mësusi jun, është udhëzusi jun, është udhëzusi jun, është drita jun, është nuri jun, në ndryqën rrugën, për ne mësën, për ne këshillën, raportet, sillet, qysh me shku të tjetëri? Qysh me shku të tjetëri? O, ju musliman, musliman i kini thonë veti. Kër të thush veti musliman, është në sen i madhë, një me ti madhë. E Allah pa të thotë musliman, mos hynë në shtëpijat e huaja. Dere sa të lëpë një leje dhe të japë një selam, dy elemente. Dere sa të lëpë një leje dhe të japë një selam, dy elemente. Shka kësë brite së këtia jeti, ka ardhur një grua të pejgamberi, ka thonë ja Resulullah, unë jam shpitem, ri që shkom qef me nënë shpitem, nuk duat me shë as bab, as birë, së përdu më po kërkush, por me gjithate të onë e pohin, kush përdan, kur përdan. Qa me bo? Kanë zbritur këtu ajete kuranore. Që Allahu jep regula, se si me ufut në për shtëpijat huja. A kemi një regula shqiptarë që shme ufut shtëpijat huja? I këqyrëm këtu regula. E pas ta e matëm vetën, a përputhemi me tua, apo nuk përputhemi. Nëse përputhemi, elhamdulillah. Nëse nuk përputhemi, astaghfirullah, dhe këthihemi përmirësojmë vetën. Këto është qëllimi që të përmirësohëm, dhe të mësojmë për fjalëve të Allahut, dhe të fusim praktikë. Për ndryshë, që farë efekti ka nëse nuk i futëm praktikë? Fjallë të madhë të zëtë, farë efekti ka. Pra Allahu Azza wa Jall po thot japni, kërkon i leje dhe japni selam para se me hyën shtëpit huaja. Ulemaja kanë fol, a mas parë dhëtë me dhënë selam apo me lyp leje.
Shumica kanë thonë se mas përët me dhonë selam, me thonë eselam aleikum, a bën me himrana, ose a hyj, ose a ka bëjrum, që shdush thujti, kërësoria jep selam dhe lëp leje për me hyjën shtëpje. E saher kërkën leje, Korani pa fletë për njëherë, e jo ma shumë, por pejgamberin praktik, alejhi salatu vë selam me hadithe, na ka të regu se dohet tri herë me lyp leje. Shpit huj pëhin, bajen men, se ta ne vjen ma vën shpia jote, ta shë shpia huj. Kun shpit huj, ka gra që ti nuk i ke mahrem, nuk është shpia nanës tane. Shpit huj, ku ka gra që nuk i ke mahrem, nuk ke drejt me pa prej sajna për pas që ka leju Allahu. Ebu Musa Ash'ariu, sahabi i bekuar, besoj shumica kënë dëgju për te, e kështë ftuë njëherë Omerin kohën e vetë, thëtë hajde të onë të shpia për në vynë diqka. Kështë kanë të shpia dhe jepë selam, dhe lyp leje tri herë radhazi, njeri gjallë si përgjigjet, kthehet shpit vetë. O kry meselja. Omeri nuk harran, se Omeri se ka ni, nuk harran që ka thonë eja, hajde të onë. Kure ta kaj, i tha, pëse të si erdhe, këtë thashon hajde të onë, tha jo në erdha. Qështë erdhe? E erdha të ti, lypa leje tri herë, edhe ashtë selamë, nuk më përgjith kërkush, o këtheva, qësh o këtheve. Tha po dhe, tri herë thash, a bën me hy, kërkush nuk më tha hyn, dhe në këtheva, sepse unë e kam dëgju, për i gamberin e Zotit, sallallahu aleyhi wasallam, duke thonë, idha ste dhen e ahadukum thelathen, felem ju dhen fel jërgje, idha ste dhen e ahadukum thelathen, felem ju dhen fel jërgje, kur nëse lypdi kush leje me hynë ndon një shpi tri herë dhe nuk i jepet leja atina me hy, fëlljër gjë, letë kthehet ka kahar. Tha dhe, nuk theva që vasë së njetin vend. Tha pasha zotin, ja, kemë mësil dëshmitarë, që edhe dikush e ka një këtë hadith, ja, të e dhe qatë bëjone. E o meri, njëllë të o meri njëllë njëllë është dy bojnë, tri zë bëva ki me ba, se të dikush bojnë tri, ka një herë. Të mire veç dy. Ebu Musa Ash'ariu shkajtë një grupë sahabësh dhe i tha, o ju burra, a kanë dëgju dikush për ju e këtë hadith për i pejgamberit? Dikush e tha, po, që qaj ma i vogli, ma i riu. Ebu Said el-Khudriju, radiallahu anhu, tha, kjo e kanë dëgju pejgamberin, sallallahu aleyhi wasallam, dhe i tha, po, në kam dëgju pejgamberin, aleyhi salatu wasallam, se ka thonë kështu. O këthy dhe i tha Omerit, po e kam i dëshmitar, që kanë dëgju pejgamberin, kjo është e bësejt. Omeri tha, mirë unë i mirë, ma pas ka ik, kiti dije, të shkune në për tregje, në për pazare. Pra më pas ka hup, kje dije, qështë se kam ditun? Qështë se pas na dit, kitë mesele? Nuk i din sa unë i tana, anë pëse është Omer, po nuk i dit tanat. Pra tri herë me lypleje për me hijim rana në shtëpi. Nëse nuk ti pët leja këtë u, ose ajeti tjetërët Allahu Azza wa Jalla të barëke o tala, fejnë lem të gjdu fija hadën felatë të dhulluha hatta ju dhen lëkum, fejnë kile lëkum rëgju, fërgju, ose ju përgjigjët dikush, por u thot ju vë këthenu, s'ka me hijim rana. Ti dhëtë më këthy, mësë me himrana. Qëkjo është edukat? Qëkjo është edukat? Njëri ju tri herë i thua bënë me himrana. A ka bëjrëm? E kanë thonë pas të ulemaja tri herë, herën e parë me të një që dikush. Herën e dytë më pregadit pa këmë po gati. Dhe herën e tretë me thonë bëjrëm burë, mirë se vjen. Por jo... Jep selam, hala pa thonë,
a ka bërëm të hinë e mrena, apo as selam, as a ka bërëm, por o rrasën kuzhin të gruja huja të më zëma keq, haj me dhe të haj. E tani më lemu nga më mluve, më lemu më zëma keq, më zëma keq, më zëma keq. E jo, jo. Të lezu këto ajete, onë thash, sa i kemi një shqiptarët, sepse më përmundohë në vetë vetën të, se pjesë juve dhe bashkë me juve, sa i kemi një shtë në praktikë. Sa, kur qëkojmë një të tjertë, e të rëkasim derën, dhe lipëm lejepëm selam dhe lipëm leje me hi. E nëse së në lemrohet kërkush, këthejhemi, pra ose së lemrohet kërkush, më zgabe me hi. Këthau, ose dyta, nëse thëtë këthau, këthau. A ka dikush për i neve qëtu që prezent? Me shku me pravu dikon të tjetëri, dhe me lip leje dyher ose triher, e mi thonaj, aleikum selam, këthau burë, si më gati me të pritë. A ka kush për i neve që nuk jetë hatri? Të matëm vetëm. Hajtë të matëm vetëm, ku jena me jetë koranuar. E Allahu për thëtë, u e në kile lëkum rëgju, fërgju, nëse i thuët ju e këthehuni, këthehuni ju, hu e ez ka lëkum, aja është më mirë për ju. Wallahu bima të amelu në alim, zote, dhe që për bëni ju? E dini edhe njetin e ju, e dini madhe Allah. Pra ta kanë thonë disa prej tabiinve, i kemi ndëgju disa sahab, duke thonë, jetë am shkoj, të shpresu, mësë ndë të mdovën dë njëherë një jetën temë, me shkumja të rëkit derën dikuj, e me lypli e me hi, me hymrana, e më më thonë këthohu, pësë më tha kërkush, me mod vetën, a, qërë burë jam, apë me që këta jetë në venë, këto është pëjën ta, me fjunin tënë, është e drejtë njeri jutë, Allah pëthët bujutë, bujutë është shtëpi, është marë rënja kësaj fjale prej me bitë, vendi ku njeri ju flenë, pëshënë, ka shëjtrinë e vetë shtëpia, prej fillimit dënjasë. I madhi Allah kështu i ka frëmzu njerëzit, që ata me pas një privatësi se cili. Dhe atë privatësi me pas një farë kosullë, një farë shtëpize, dikur ma shumë një shtëpi ma vanë, dhe dikur në ashtë edhe një palatë. Po sa do qofte edhe kasullë në qoftë, me kashte, me balte, me sa do qoftë, është shtëpi e tina, ku ajë do të ketë, ku do të ketë privatësinë të dhe duhet të respektuar privatësinë e tjetërit. Sepse e shtëpi ti ka shëjtrineve që nuk bën mja shkel ti huje. Respektu tjetërit. Respektu shëjtrin shtëpis tjetërit dhe ajtë tonën. Respektu privatësinë e tjetërit dhe ajtë respektëm privatësinë tonde. Por nëse shkon të afërmit të tu tash, të hujt, tash të tut, shkon të motra, me nejt, shkon të vla, shkon të halla, shkon të tezja, të afërm tut. A dohet me lip leje? Po. Ama jo nuk është e obligimit sikur se të shtëpia të huja. Ja. Këtu është nivellit më të ullët. Pra ta le muaj e kanë thonë këtu është mustahab, e preferuar. Ndërsa të shtëpia të huja është vajgjib, është obligative. E kanë cek edhe një sandu le muaj e tjetër të kërkimi i lejes. Kur që kanë me të rëkit dherën, apo me dhënë selam, nëse s'ka me qaj të rëkit dherën, dhe me thonë a bënë me hy, qësh do të me najtë prej shpisë? Cëllën pozitë? Kanë folë për kitë mesele, për dhe ne, dherë sëtë, jeve të marapë në kohën e vjetër, për dhe ne dherë, vanë.
Në kemi pas dyrë që mbyllën, po në farë tarabën e farë thjeshta. Dhe nëse rënë me ftyrë drejt shtëpis, ka mundësi që shef dë një grua atje në një pozit që aje nuk dërë me pati. Pra ta kanë thanë, kthesh në të djathtë, apo në të majtë. Në mënyrë që mos me të shku syni në diçka që katë, edhe ti nuk i qef, po edhe ata tjertë nuk kanë qef. Edhe kja nuk i qef, apo nuk kanë qef, është të të afërmit e tu. Pra të arsio kërë ka pyjt një njeri pejgamenja Resulullah, a me lip lejon e me kërë ty të nana jam, tha po, s'ka, kush i bën hizmet nanës tem, unë jam ai që i bëj hizmet, do të me hy pa ndërprej, non stop. Tha e mirë, a, kje qefti me po nanën ta në gjvesh lakurish? Tha jo, a, tërë pra li pleje para se me hyje. Në qëfar do forë me qoftë? Kullësh paka, trëket paka, jep se lan paka. Sepse ani pse ke motër, ke nanë, ke halë, edhe ti nuk ke qef me po në qëfar do forë me qoftë, po edhe ai nuk ka qefti me po, qëfar do forë me pozitë të qoftë, qëfar do gjendje. E pëse pas taj mira pishmoni, për të mëse bë punën, heqë mira pishmoni më sëndej. Për ata lip leje. Pra, nëse të thuet këthehu, këthehesh. Kur të raketë në derë, edhe të pytë kush është, qa mi thanë, une. Për dhe une. Thirë në telefon, edhe thurë nëni, kush është, une. Po ty be t'jo në bëllë mirë pa, në t'jo në po, më kam e t'pa. Po unë e janë 7 miliard njerës në dynjatë. Pra të arsye, kur një pej sahabëve, e ka vetë, ka të rakiti kush dyrë, thëtë men, kusha thëtë une, une, thëtë nuk kam asë një akraba me emnin une. S'kam njerë të afrëm që ka emnin une. Gjabire radiallahu anhu të regon, e Gjabire sahabi, thot shkova të pejgamberi të rëkita derën alehi salatu e selam. Tak, tak, tak. Edhe pejgamberi më pyti kush është. I thash, ene. Tha, une. Tha, ene, ene. Une, une. Tha, ke ene hu, keri hedhalik. Tha, kuptua sa i pe u rejnë diqka të tijil. Sahab të kanë kuptu, gjendri pejgamberi të kur për knaqit, kur së për knaqit, kur për u rejnë, kur për pajtën. Ke ene hu, keri hedhalik. E o rejti, se kurse e o rejti pejgamberin gjatë të tjilë. Pra mësuj, unë, për t'i kim një emën, t'a kalon nana e baba. Pa majtin men heq, se ke dojnë për i dynjas, në këtë dynja, edhe thuj, unë jam filani. Leti unë, une. Unë jam filani. E ki vla, e ki bab, e ki mik, a është i huje, a është i afrmi, e ki djallë, unë jam filani. Në ju që njeri ju me të njoftë, e pas taj, dash me të thanë eja, hënë, mas dash me të thanë nuk të të rënë, dash të të pritë dhe që dohësh me pritë. Mirë, përsa e përket të vegjelve, a do të fëmija me kërku e leje për me hymranda? Jo, për dere sa në moshën madhore, jo, jënë fëmi, me preashtim, e këna vjen ma vëneven, pa që më ymer, dashtë Allahu, me preashtim, në tri kohë që i ka ceki madhi Allah në mëngjes, në mesdit dhe pasjacis në mbramje, për të flasë ma vënë me emrin Allahu të zëvëgjel. Krej këtu ishën saj përket shtepisë të huaj, po në shpinë tane nëse hënë mrena, a dohet me lypleja e me thonë gru, sa bënë me himrani të gru. Në bëmë me thonë ju, ja, më shfar libli gëri laj, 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 shfar libli lej me hitë gruja. Dohet me dhonë selam, pëso është sënët me dhonë selam. Dhe me bo me dje që pëhin mrena, por, jo me lypleje, në shpeta nuk lypleje, po, nëse me grunë tane, janë motrat, është nana, që është jena shëmisa familjeve tona, atër është mirë mja bo me dije, jep selam dhe bën me dije që t'i hyne. A i kërset pa kam t'a bën,
apo në të qyshna me dhe pak një farëshaje, se po hinë atë. Për ndryshe, nuk kanë nevoj me lip leje për me hinë shpintane, po nëse hinë shpintane dhe së është kërkush heq, a me lip leje? Jo. A me dhanë selam? Nda shep, nda shmësjep, po më mirë është me dhanë selam. Më mirë është me dhanë selam, me thanë selamu, alejna wa ala ibadillahi salihin. Kër të ishë shpi, nëse nuk është kërkush në te. Tha shpia. Për ata është mirë shpinë kur del, me mbyllë me thanë bismillah, me mbyllë derën. E mbyllë derën kur dole, the bismillah, shejtanë sënë hinë në te. Dhe kur të qëllësh e qëllë me bismillah dhe thua selamu alejna wa ala ibadillahi salihin. Selamit qoftë mbi neve dhe mbi rëbët Allah dëvëshëm në klapa me laqët e Zotit. E të këthin me laqët Allahot selam që ato me ty janë bashkë. E nuk i ndreshtit në shpi atë me emrin Allahot e bareke vë ta'ala. Kjo është pika qëkur të rase për ketë këtyna jetëve për të cilat edhe për këto kemi folur, por deshta një përseritje, për më arta a jeti kur anor Kullil muminini guddu min e bësarihim wa jahfedhu furugjehum dhalike ezka lehum inna Allahe khabirun bima jasnaun. Dhe thua i muslimon besimtarve, leti leta ulin shikimin, leti ruajn organet e tyre gjenitale, dhalike ezka lehum, një gja t'il është me mirë për ta, me paqt, me shëndosh. Inna Allah khabirun bima jasnaun, vërtet Zotë i dinë se çfarë veproj njerëzit. Fillim ishtë Allahu pra pak më lartë në cekë regula që ishtë me hypë, me lypë lejë me hynë shtëpe. Ta është pa dëmë në të rëgu, po nëse hynë në shpe. Dhe kini kujdes. Ne plejë njeri ju hinë në shpe, hymë shpe të hujë. A dhëtë me zgurgullu sytë në gjahtë të të majtë e me këqyrën të në antë, në altë e poshtë. E jo, ke hynë shpe për ule shikimin poshtë. E që i bije, mësë mundëm me shiku, gjithë dhe sanë që ka në të shtepi. Sepse ndoshtë atë ka diqka që Zotë i shpijës nuk dënë me pa te. Apo atë enën gratë, granimi, dhe nuk kanë regullë ti me pa atë, sepse atë nuk dojnë me i pa te. E qa me bo? O le shikimi. Për ata është mirë, jo mirë, por shumë rëndësi dhe nevojshme. Në për shtëpia tona që kemi bo sëtë, ku edhe kuzhina, edhe saloni është një, kjo kur s'ka qenë, prej, ademi, ta lehi selam, ty bëndi që ka në herë, kur, lëpë një sërinë gjithë që dikën, lëpë ne, ta një përmirë sana. Edhe shqiptarë tonë, kur njëtë se kanë pasë, i kanë pasë dë oda që atë jetë mira, bëllë, dëvojlat, më dha, më deste, që isha ka dhani ma dhe zëtë, që kanë pasë mëndësi, burrat jënë shku, ka nejtë me burra, e granimi ka nejtë me granim. Po mirë, por dyja e ka ndryshu, në nuk mundin e tash me kam pas dynjas, anë edhe në regull, po tash bënd të që ka mundesh me bo, që ka mundesh me bo, ti ka që. E feja ne e për në mësën, se ke kujdes. Pra, nëse ulesh në një vend, në një salon, në një dhumë, ku anën granimi aty, po mësë rëpra me ftyrë drejt ka anën granimi, këthë në të kundërten. A më nëshme bo qëtohen? Bënë qëtohen. Qëtohen, më nëshme bo bënë. A në pëse Zotë shpist, tullë ty për balë, a i sëmë të tullë të dera, se kapë. Po aje ka rënisë prapë shpinë, sepse më ullë në balë, i bjenë një qyrë gratë, ka bëjnë bukë të zamë, ose ka anën. E ty së ta ka anë. Dhe s'ki qefti, në ropozitën në Allah. Nëse ke mundësi, po nëse s'ke mundësi, o le shikimin. Ruja shejtrim familjes. Ruja perden familjes.
se jemi të urdhëruar dhe Allah po na urdhëron te bareke u teala me Kur'an. Pra Allahu po urdhëron muslimant me ul shikimin, jo prej çdo sani, po prej gjërave që janë haram. Zoti e ka kriju njeriu në këtë mënyrë që njeriu me shqisa të ndryshme kupton gjëra të ndryshme. Me vesh e kupton zanin, me gjuhë për pas që flet e kupton shije në ushqimeve, me sy kupton që ka për para, që për shef. E Allahu këtu na urdhëron, thot, ul në shikimin, mos syni gjithë shka. Sa së për me këqyrë, mos këqyrë atë musliman. Sa është për ty a e me këqyrë. Ul në shikimin është më mirë për ty. Dhe ke jetëm në shtëpia, për edhe në rrugë dhe ku dhe që t'jesh. Pra ta pejgamberi alayhi salatu wa salam, kër i ka pa shokët e vetë duke najtëna për rrugë. Jo në rrugë të shtitë kurzë, po në rrugë, në ullë me bisedu. Ka thonë alayhi salatu wa salam, e jakum e lgjullu salet të rrugatë, mos të ullëna për rrugë, sepse kaluj njerëzit e së, nuk kanë regula e punë, ta shtjeni unë rrugë që të rëni 7 sahat, 3 sahat, e njerë që kalojnë, kam ja majtë ata? Nuk kanë regula ja, sa apë thë nja, Resulullah, male na butë dunë min me gjalli sina, ne të hadë dë thufiha, pa s'kim qare pa ullë, sepse nuk kena kurina, na oda s'kena, fukarallok, kanar për i mekes në Medinë, me zi që kanë bëhë, kanë istro full. Kum ishtë i mësafert? Kum më bëburrat bashkë me bëhë laf? Nuk kanë ku, ullën tokë të zotit, bëhën rëth, edhe ullën bëhën laf, po bëhën laf mare mirë, a më prapë në ullën rrugë, dhe më thonë në arësituan. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kuptoi këtë arsye tyne, ku kam me ven pra, ani, ama do këshila po ja jep. Për thot alejhi salatu wa salam, fejda e bejtum illa lë me gjallise fatu të tarika haqqa. Nëse pa tjetër ju duhet me najt në rrugë, jep një haku në rrugës. Kalu ma haku të tariki, ja Resulullah, pse edhe rruga ka haqqa? Tha po, edhe rruga ka haqqa. Tha gaddul basar, u në shikimin poshtë. U këfful edhe, mëse bëni njerëzve keqë. As me fjallë, as me vejpër. U rëtë dus selam, dhe nëse dikush i apë selam, këthen jau. U emrum bini ma arufi, u nehjun anil munker, dhe sa të mundeni, urdhërën për të mirë, dhe ndalën nga keqëja. Pra që afshë harin dikush, dhe mëse afshë shirën kërkush, sepse i urdhëruar si një i muslimon, me për apë hajrin, dhe me evitu shirën, aqë sa mundësh, mas me bokesh njerëzve. Hadith tjetër atë i ka thonë Aliut radiallahu anhu, ja Ali, la tutbi o nadhërët të nadhërë, fejnë lekel ula, o lejset lekel akhjere, mëse pasa shikimin mas shikimi, sepse shikimi i parë, shkon pa vedije, pa dashje, nuk mirët parasysh, por nëse vazhdan, nuk bën e prish. Pra të përta liut radiallahu anu, mëse paso shikimin, pas shikimin, haram e fjallat gjithër, sepse para është për ty, pra se ke gjuna, për tjera të ke gjuna, ja Ali, andaj ke kujdes, ule shikimin që përthat Allahu në Koran të barëke vë ta'ala. E pejgamberi Zotit, sallallahu aleyhi vë sellem, ka thonë, i këfëllu li sitten, a këfëllu li kumul gjenne, mi garantani mu 6 gjana, 6. Siguramni për 6 gjera, unë ju siguroj, apo ju garantaj që tanë këmë shku në gjenet. Këtërë madhështin e islamit, i madhë këtë din, la ilaha illallah, për na imit veqen. Idha hadda tha haddu kun felaje këdhib, kur fle e para, kur fle dikush për ju më sërran, veç drejtë. Leti po mbjen mire, po mbjen keqe situata që ashtu e që do të me rajt. Nuk bën me him politik pa rajt, nuk bën me kontraktor pa rajt. Kush ka thonë?
Kush ka thonë la ilaha illallah, nuk bën me kanë traktat për rajt, la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. Kur të falsh, mos raj. Wa idha tumina fala yakhun, kur ti besohet dikujt diçka, mos ta tradhton. Ta ka besoj njeriu fjalën apo veprën, ruaje, mbyllë shtinë në dhe deri në kiamet. Ta ka besoj njeriu. Ata ka besu, mi a tregu dënjas, ata ka besu veç ty. Me pasaj dërë të njetën, ku këpër mu ja besuva i tërgova, ku këpër mu i tërgova, mësë për maqet, jetë ashtë mu ka edhnu, bëva ki maqet, jetë ashtë oprish me mu, i ka me të hatri, bëva ki maqet, jetë nuk e largë nga qmeje, largë meje, bëva ki maqet, të njetën ajme majt, dërë të eqet e se qeta, qëfar burri jeti? Qëfar muslimani je? Dhe e mbyll, e lidhë fort, e hudhën dhe, e shtën dhe, o kry me sejla, dhe në kiamet, o varras. Ajde t'i kalëzë kujdon, ajde bërë që ka don. Pejteje nuk ka me dal. Fun, guë me ta shkurtu, po me dal, jo. Ma ka besu njeri ju. Pra, kur ti besohet dikuj, diqka, mos ta tradhëton. Vajda vaad e fela ju khlif. Kur të premton, e ke premtu, po ma e fjallën. Ma e fjallën, se ta në kunder të asaj që nuk o këtë hadith për tjetër, dhe letje munafik. Ke premtu ma e fjallën, naturisht, e sa mundesh, sepse ke premtu ma arë më falë në gjami, ke harru krej që mërkure, ke harru e burë, la ilaha illallah, ose të ka dalë u gëslu një punë, po minimume ati miku të shoku të vla të motrës e të regaj arsyjen pëse s'mujtëm me majtë qatë premtim që ja ke dhanë. Pëse s'mujtëm i dalë premtim? Të regaj njeri ju të nga qëtësu zemrë. Ti të Allah ke arsyje, po të regaj njeri ju të fëse qove premtimin e në vend. Ua gëdhu e pësare kom dhe ullë në shikimin. Dhe kjo është kako që përcepit hadith këto. Dhe ullë në shikimin. O kufu e i dijekum, edhe nalë një durët. Nalë një durët. Nuk jenë durët e tona me prejkë haram, nuk jenë durët e tona me bo haram, me dëmtu njerëzit. A me vjedha, me marra, me reha, me bo dikuj zulluma, qëfar dhe pa drejte që i bohet me durë dikujna? Kufu e i dijekum. Nalë i durën, në mëse bo njerëzve keqë. Mëse po njerëzve keqë. Wa hfëdhu furu gjekom dhe rujuni zinas. Ma bukfalesht rujin organet e juaj gjenitale. Sepse kje përfshin rujin e mësë mja pa tjert, dhe rujin e mësë mja prejk tjert, dhe rujin e mësë mja bo zinat tjert. Kësh i ka këtë gjash gjëra, pa thëta i bekuar a lehi salatu e selam, garantam në ju. Sigurëm në ju, për qëtu, unë jafë sigurë e gjenit. Mirë, nëse këqyrim shtu gjashtat, me fol drejt, me majt fjallën nëse e tep dikush, jep dikujna, me së të ratë në do një tep, të besën dikush diqka. Nëse premë të më dikujna me qënë vend, me ullë shikimin, me së më ta pa shirën asë me goj, asë me dorë kërkush, asë moral kërkush, e kalëzëm të mua, nuk jenë këtu parimet të mëdha, që rrëthty në silët krejt, stabiliteti dhe shëqëria dhe rahatia në shëqëri. Qa e shlamë? Kjo është dini jonë, i cili përhap vlera në shëqëri, përhap siguri në shëqëri, ti përme e kime ka në sigur derin kiamet, harrejat punë që të bëjnë e ty të keqë, asë më gojë, e asë më dorë, e asë më vepër, as të prekin dërë, as të prekin moral, as të prekin pasuri, as të prekin mendje, as të prekin fe, dhe që në pes parimet, apo bazamentet, apo fundamentamentet, që thamë që ka rë shëriat e islam. Që kjo është qëria që së në ndini Allah, që së në në islam me përhap. Edhe këthejnë të kundër tënë, veç këthejnë të kundër të që që bëhe tani, kur si besën kërkuj, kur kusht fletë rëmë, la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, se tep fjallën e nuk del
5 porësje. Futi që pëse ke prite, 7 sahati më rdhif tëfti. Prite, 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 prite. O lëhë të prite njerën, të më nën mirë, nashta brës mute, nashta dek rejt, nashta dek, la ilah, la la, për që pa thirë hodan gjami që ka dek, ka dek, s'ka dek. Mështë asë mund spital, be nukën spital. Kore ta kanë, asë të kërkën falje, asë të ka dërt heq. Fuqa ka, bëhet më me kitë millet, la ilah, la la. Po një lashtë të natë mijat krejt atje, për me dalën fjallë. Kë, asë të kërkën falje, asë që ka që rëndësia e këtyne parimeve? Po, kë bëri lek, kë mëslimoni lek. Kë që ka që ka imam, dhe që ka që ka islam, ka që burë. Kaq. Sa i përket rujtjes së organeve gjinitale, pejgamberi alayhi salatu vesselam gjithashtu ka thonë, tash hadithin Buhari, "Men yakfalu li ma bayna lihyayhi wa ma bayna rijlayhi akfalu lahu al-janna." Ai që më siguron mu dy gjana, ata që është mes dy mustaqeve mjekrave, o fjala për gojen. Dhe organet gjinitale poshtë e siguroj gjinitin. E ka shërë e keqe që përhapët shëqëri më shumë se sa me këtu dy gjana, këtu dy elementu, këtu dy gjimtirë, nuk ka. Për ata kësa e goje shumë ja shumë shërën, la ilaha illallah. E vërtej që ja shumë hajri gojes, a me ja shumë shumë edhe shërën. La haule vë la kuvete, illa billahi la li ila dhe. Pra, përthët Allahu të barë këvë tala, vahfadhu u furu gjekum edhe rujen i shikimin. Rujen i organet gjenitale. Godhu e pësarëkum, rujen i shikimin, ullë në shikimin dhe rujen i organet gjenitale. Rujen i mështë i shekër kush. Për ata pejgamberi ka në hadith alehi salatu vë selam, ihfaz avretek, illa min zogjetik, au ma meleket jeminuk. Ruj avretin tëndë, pjesë të tërshme trupit, për pësë ndaj gruas tënde dhe gruja ndaj borit. Fun, as ka djallë, as ka babë, as ka nanë, as ka birë, as ka motër, krejt jetë preshtohen. Për pas gruja ndaj burrit. Kaq. Këta nuk kanë kufi me zvete. Të tjertë kanë kufi. Tjertë kanë kufi, nuk bënë me pa nana djallin, dhe as djallin nana nuk bënë me pa në pëse dalë për nana zbarë këtë sajna. Nuk bënë me pa avretin e motërës, as motërat vlaut e për avret lasim. Dersin tjetër, insha Allahu Teala. Ruja vretën mështë të shofi njerësit. I kanë thonë të këshu fisa bëja Rasulullah. E që kam e bo kurija në kalablak me njerëz? Dhe në kruën fort njerëzit, thale i selatu e selam, më nisë të tata e nla, jere jenë nëha, ahadun fela, jere jenë nëha. Mundohë sot më ishme rujta vretën. Asë mos këqër, edhe mundohu mos të shofin të tjertë. Mundohu. Të që kje pjesë, mundohu mos të shofin avretin të tjertë. Për ata ulemaja moti, e kanë urejtur me hyëna për banjo publike. Hamame, së kune që kemi hamame të ofër, në kalla blakë. Nga friga se aty ka dikush që nuk e runë fër të avreti. Dhe kanë thonë, njërës të dëvëtë shumë, pe ty një mëmë kur të biu, në tëfsirë në vetë, njërës të dëvëtë shumë, nuk hynë letë në për hamame mula. Për posë njëse kanë nevoj. Pastaj e lypin kohën kur ka sa ma pak njërës. Pastaj mundohen më mbulu sa ma shumë. Pastaj mundohen me nejtë sa ma pak. Pastaj mundohen me shikull shikimin sa ma shumës në këqyrë. Mirë, banjo, hamam. Po banjo që i ka që zoti në përvenet dryshme dhe shkojnë lahën, pleqët e tonë, po thamë pleqët e shkojnë ma shumë, po edhe tritë, edhe gratë një anë, e burrat një anë. A ka venin që tu? E ka venin që tu. Qysh mu la burri para burrit? Se në mashkull më desh nuk ka dert. Jo. As më se këqyra vretin e tjetërit, e as tjetëra vretin tënë. Për ata kur thot dikush, s'po flasim për banjo,
përbanja që janë publike, shëruse, mjekuse, e s'po flasëm për det, ila, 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 ila. Pra ta kur thët ty e dikush, se nuk bën me u gjvesh para të tjereve në klapa, nuk bën nëse shkan banjë më gjvesh para burrave të huj, edhe ti motër para grave të huja, nuk bën me u gjvesh në deti para burrave të huj, edhe nëse në të ndarë krejt, dhe para grave të huja ti grua motër dhe nëse në të ndarë krejt, e lëre mo nëse jenë dy gjinit bashkë, pa nuk bën dhe, që me të thonë? Pa nuk bën, sepse Allahu pa thët të bareke o ta'ala, rujeni avretin e juaj, rujeni avretin e juaj. Ulemaja të ulja shikimit dhe mos këqyrja në harap i tyrë në kajime, Allah e pas më shiru, ka cekur dobit më dha, që pa kam qehë këtu mi cek edhe me tu me përfundue. Të fjallë Allahot dhalike ezka lehum. Unë në shikimin rrunë i rganët, rrunë zinas, aje është më mirë me paqët. Ka thonë, ulja shikimit ka dobit pa numër ta. Ndërtu, në një peqen urdhërën e Zotit vend. Dhe kjo është, knatësia më e madhe që e përjetën muslimani kur urdhërën Allah të që në vend, pamvarsisht a i din urtësita nuk i din. Për shambull, ka thonë Allahu, agjeroni, plak e i ri, gru e bur, me sheku, pej që bua Ramazani farz, kanë agjeru dhe kur, kush, apo, thuj shumica tyne, nuk kanë vetë e pse me agjeru, veç ka thonë Allahu, o kryaja, ja. Amo, kjo i ka bëtë lumëtën me islam. Dhe hënë e dënë musliman që hënë me falë, sabahun dejt plakën e dejt desin. Pse ka thonë Allahu falë sabahun. Në gjami, në tërë, im të thalën li emri la, me që e urdhër në Zotit në vend, e që është knatësi e shpirtit muslimanit kërë që në urdhërë në Allahot në vend, pamvarsisht a i kuptoj urtësit apo nuk i kuptoj. Në ndë, e ndalen mës me dëpërtuë në zemër atët që ka shes syni, se syni e hajnë, vjevë, dhe syni kanë thonë në lemaja është shigjetë cila dëpërtonë, shikimi është shigjetë që dëpërtonë në zemër, për me thuj me këput, më sfelan, më shku në zemër, më sekqër. Pra ta e kanë cek një hadith, një sahabit të këshku dhe singrate, e ka pa një gru, la ilaha illallah. Po si duket, para se me zbritu ajetet koranore, dhe janë ngullë syta saj gruje. Po dhe e këqyrë këta, kjo i shkreti, të jesë e këtë këtë brapa, e tja fut me kry, dikën për para murit, dëmë, e hunë atë gjak. Hajtë atë kukë për mu që a bana. Dhe të vallahi, nuk këm me lakë ta gjak, pashku të për nga mirë, mi kalëzu që a bana ome. Dhe shko nja Resullë Allah, me gjak, dhe qështu bana. Për nga mirë i tha, bune haram, të nëzani harami. Andaj, ullës shikimin posht, më selim e dhe për të në zemër. E ato mirë që e kanë zonë me njëherë, se ka rojë stikfaraj, po me talonë zëti për masandej, me talonë në heret, është edhe ma keqë. E fërësën zemrën dhe gëzënë, me bëmë i matë, me i këqyrë, me pasë në dajfarë, në aparaturët që e matë të këqyrë, cila zemrë është me lumëtur. Zemrët cila synë i saj, shikën haram kur panalë, apo zemra cila syni i saj e ullë shikimi poshtë, nuk kanë krahëzim njana me tjetërën. Kryon, pra ullja shikimit, kryon zemër një freski, një knatësi me Allah në madhruar të barek e vëtale. Sepse njëri ju kur shikon haram, ta një prokupohet me te. Ndërsa ku nuk shikon haram, zemra prokupohet me kryusin.
e meditan Allahun, e madhran Allahun, dhe është një badet. E janë vesh zamrës nurin, një nurin dhe drit. Dhe ta mbyll derën e shejtanit e fundit. Allahu na mbyll ta na dy të shejtanit neve, ja Rabbel Alamin. Allahu na ruaj pe shejtanit mallkuar, e na ruaj pe nefsit ton, e na ruaj pe sherrët vetvetes ton, e sherrët çdo sherrë, ja Rabbel Alamin. Të dashurët e mi, krejt kjo ishte në farë mënyre hyrje dhe përkujtim për pas ajetit fundit e asaj që kemi marrur rrësaj sure të bekuar, e me emrin e të madhe të Allah, duke mbështetur ati dhe duke kërku për i tina sukses. Nga jo atjetër flasëm e tem tre tëmbel dhe të mirë dhe të shtrajt, e që ka të bëj prap me familje, por ka të bëj me mbules, e që është tem në top listë në zetë. Dhe deri një avë në arshme ju lojmë rahmetin e Zotit dhe mëshirë në tina. Dhe mëshirë në tina, Allah ju shpërbleft, e ju dasht, e ju rujt, dhe ta kofshëm gjithë ja Rabbel Alamin, pas një preashtim, në gjenet, ja Rabbel Alamin, Allahumma amin. Salamu alaikum, rahmetullahi, wa barakatuh.